Pse je dalë sonte këtu në polici? Po djali, u dalë në aksham, sikur të në heret. Kur në aksham? Po, ty për disha çfarë kohë, kohë veç në aksham, u dalë sonte, të një thanë, më në qëri ministri, po pse, ku di që ka fole dhe jam, unë jam konë në shpi. Kon e ki djalë ti? Qërim Krasniqin. Pse, pse në polici sot ai sonte? E po, me ko ka folë, që ka fola, veç aj, kur s'u konë me asnjë parti as, as nuk u konë punë kun, po ka pas një dukoj private, ajo u harxhun rezervat, e mbyllëm. Me çka u marrë djali? Që thot ka duhet e me që dukoj e marrë pej, sa ke marrë, të dhe të, 2008 tani më shelë. E apo më kanë thënë, sot kanë thonë që djali jot ka punu për policinë, ka dashur mi vendos do pajisje aty diçka. Vëllohem sa se unë a kum desi aty, qa qaj. Dhe tash, se e kanë gjithë fjalorin, unë nuk e di, unë e s'e punë me to. A, a është djali me naj parti, a? Ja, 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 s'ka parti të në. Ja. Jo, jo. Me çka, me çka u marrë djali, çka ka shit në atë shitore? Pa që ta lamarin ka shit, ka bo lluk të shpia dhe qështu, pse që ka e shpi qështu. E kanë gjithë lluk të shpia. E ti, që po ta merr menja, ka shansë që djali jot ka punu për policinë? Po, e mësa kom punu, ja të di. E, ato, ta kanë dalë, kanë thonë, ja kanë qitë edhe një fotografi, kanë thonë që ky Ka dash mi inçizu do pajisje, do diçka qështu. Ne, qështu po thome, unë, të unë qështu është. E çka fol mas shpine, s'di. A ta merr menja ty që djali jot ka punu për policinë, apo? Po dhaj, unë, pa di, diku një hajt, diku një farë shej, nuk ishtë bo, e po. Ja unë ja nëna vet, ja që djali kjo gruja e djalit madha, dikush.